Prej 2 vitesh në Shqipëri ofron bursa studimi një ndër universitetet më të mira europiane. Universiteti francez Epitek, i cili funksionon në bazë projektesh dhe programe praktike, u ka dhënë mundësinë edhe studentëve të Universitetit Aleksandër Gjuvani që të përfitojnë. Drejtori i përgjithshëm i Epitek për Ballkanin e cilson si një mundësi shumë të mirë këtë bursë, pasi në të gjithë Shqipërinë do të përzgjedhen vetëm 60 studentë, të cilët do të kenë mundësinë të punojnë në çdo vend të botës. Universiteti Epitek funksionon vetëm përmes projekteve, që do të thotë studentët gjatë gjithë ditës mësojnë vetëm përmes projekteve. 3 vitet e para zhvillohen në Tiranë, viti 4 zhvillohet në një shtet ndërkombëtar që kemi partneritet sikur në Amerikë apo në Izrael, edhe viti 5 të gjithë në Paris. Kështu që mësimi, edhe pse jemi universitet francez, mësimi zhvillohet në gjuhën angleze. Gjatë 3 vitet para këta mësojnë edhe gjuhën franceze ose një nivel B1. Qëllimi i hapjes Epitek në Shqipëri është sistem Grand École, që do thotë pranohen vetëm me kota, këtë vit do pranojmë vetëm 60 veta nga gjithë Shqipëria. Ardha ju në Elbasan është më shumë objektive të shohim çka edhe si janë gjimnazet e Elbasanit. Për 2 vitet që jemi hapur në Shqipëri, kemi nga gjitha vizet e Shqipërisë, vetë përveç Elbasanit. Por në të ardhmen është që të krijohet një ekosistem me zhvilluar në Shqipëri, që do thotë këta studenta do të jenë elitar në të ardhmen, do fillojnë punën e garantuar në gjithë botën, edhe në Shqipëri të inkluduar. Për një të nko, paga fillestare për studenta që përmendojnë Epitek fillon nga 25.000 euro vjetore. Risi është fakti se mësimi funksionon në bazë projektesh dhe i shtrirë në 3 faza. Interesi i të rinjve shqiptar për të qenë pjesë e Universitetit Francez është i lartë, pasi edhe reputacioni që ky universitet gëzon në mbar botën është shumë i madh. Duke zgjedhur Universitetin Epitek, studentët do të kenë mundësi jo vetëm punësimi, por edhe të trajtohen ekonomikisht, ndërkohë që specializohen.